logjika ta do që përgjafon më lehtë atë që dhe peshon më pak, se sa të ngresh girat, një kokër e vogël, me një gotë ujë, mbarove punë. Brikena Xhixha, Marin Sama, Elisabeta Gjompali, diskutojmë së bashku për to që mund t'jenë arritjet e shkencës nga njëra anë, Brikena, besoj. Ta. Pa tjetër. To janë arritje shumë të zgjuara të shkencës, drejt asaj çka gjithë bota po shkon, sepse jemi sedentar, duke shtuar pesh, e duke humbur muskuj. Edhe ka qenë shumë i zgjuar ky grupi që ka shkuar drejt formulimit të kësaj gjëje në të gjithë kuptimet e të tërës. Po për çfarë bëhet fjalë? Është një kokrë që ne e pim dhe thjesht nuk shëndoshemi, apo vërtet na fryn muskujt, na bën të kemi njëjtë rezultatin e palestrës? Është një kokrë që kamuflon informacionin që i shkon organizmit, duke e bërë atë të kuptoj që është duke bërë aktivitet pa bërë aktivitet. Dhe duke bërë aktivitet, sigurisht që neve na stimulohet masa muskulare, ta ruajmë atë për gjatë kohës dhe të kemi një metabolizm më të lartë. Jo vetëm duke ecur, po metabolizmi më i lartë dhe na favorizon që të harxojmë masa diamore të depozituara aty. Kështu që kjo kokra kështu magjike, në logjikë edhe në ide im, bën këtë gjën pa bërë ne asgjë, duke i bërë kjo të tëra. Edhe muskujt. Dhe muskujt i bën. Edhe muskujt i bën. Dhe favorizon të këto rastet kur obeziteti ishte i lartë, në moshat e treta kur masa muskulare që ne ruajmë me kaq shumë fanatizëm, përveç se na e ruan, edhe mund na e rrisi dhe rrit metabolizmin dhe ndonjëherë edhe tek ta persona që kishin patologji kardiake, logjikisht e thoshte, sepse akoma nuk është testuar, po nga ide imi, favorizonte që kjo zemra, kjo masa muskulare të punonte më mirë pa u inflamuar për gjatë punës, po të ishte dhe më e fortë. Inshallah në testimin tek njerëzi, sepse nuk është testuar akoma, rezultati të jetë i mirë dhe sa më pak efekte anësore. Duke pasur parasysh gjithmonë. Cilat janë dyshimet për momentin? Për efekte anësore? Nuk ka ndonjë reagim të efekteve anësore të ashpra, thotë. Por ama duhet të parë se si ndikon të insulina, se si ndikon të toleranca ndaj glukozës, sepse aty në vetvete vepron duke harxhuar masën dhjamore dhe të gjitha këto neve kur na dalin dhe kur rritet glukoza shkojnë dhe depozitohen. Domethënë kontrastojnë një çik masa dhjamore me këto të dyja bashkë. Dhe duhet ta shikojmë në ecurin. Është një kokër që do kushtoj shtrenjtë? Besoj që është një kokër luksoze. Është luksoze si kokër. Elisabeth, si eshe një... Unë me të ndrejtëm jam atë old school me të vjetrën. Unë jam ngriu nga divani, nga krevati, shko në natyrë, bëj ecje, bëj vrap, bëj yoga, çfarë të duash, vetëm dil dhe vëre trupin në lëvizje. Kam përshtypjen se këto studime... deri në një farë mënyra okej është për të përgëzuar shkenca, por e dembelosin pak njerëzin. Pra japin diçka artificiale të gatshme dhe ti si me magji fillon dhe ndryshon duke qëndruar ulur. Unë nuk jam dakord, parimisht gjithmonë do jem kundër. Gjithmonë jam me të vjetrën që ti ke në dorë fuqin për të përmirësuar veten tënde nëpërmjet ushqimit, nëpërmjet aktivitetit fizik, nëpërmjet të menduarit, nëpërmjet target grupit që ti zgjedh të shoqërohesh, pra janë disa gjëra shumë elementare bjeta, por fatkeqësisht nuk i bëhet promovimi i duhur. Pra nuk i mshohet faktit që shikoj se ti ke fuqinë për ta ndryshuar veten tënde, sepse në thelb është stil jetese, vjen edhe obeziteti, edhe diabeti, edhe problemet me zemrën. Po duhet shkojnë njerëzit te marketi, ti mbushin çanta, të konsumojnë sa më tepër. Dhe aty kur është bërë kështu, fatkeqësia është që promovojnë gjëra që janë të dëmshme me afekte anësore dhe nuk i mshohet pozitiv të qenurit shumë thjesht, me pak kosto, do me thonë zonja e përmëndi është luksoze. Pse duhet shkosh ke luksoze, ja, kur ti e ke në dorë fare mirë dhe fare thjesht dhe pak kosto, atë mirë mbash trupin në mëndjen tënda. Do është ta për shumull, po mundohem të gjej unë argumente nga pala tjetër, nuk e ko, ke një ritëm jetë e angazhuar nga mëngjesi në darkë, nuk e ko të shkosh palestër, nuk të jepet të bësh palestër. Kam argumenta pa fund për të thënë që e kohën e gjenë. Ha jashtë, po si pushime se nuk e mund si të gatuash. E menaxhon thjesht të duash dhe të marrësh instruksionet e duhura ndoshta edhe nga një mentor, se si të organizosh dhe kohën tënde, ushimin tënd, etj. Pra gjendet mundësia, thjesht duhet ta kesh vullnetin dhe të qëndrosh me zemrën e hapur që këto gjëra janë pozitive për ty. Po pse duhet të bëjmë gjithë këto gjëra? Thotë të çohem, të dal. Duhet të japësh argumenta. Unë lexoj një libër, shoh një film, pi dhe kokrën. Edhe kam për të palestrën. Ideja është efektet anësore pra bjeta që ndikojnë avokaten e djallit po bëjnë ta ndërvojt për raste patologjike.
dhe rastet patologjike nuk janë aq të thjeshta që ti t'ju thua, shiko, ti duhet ta bësh të gjën ashtu, sepse disa mekanizma në organizëm janë prishur. Dhe në qoftë se një mjekim ideohet për të vendosur këto mekanizma në një mënyrë apo në një tjetër që trupi të jetë sa më i shëndetshëm me aq sa mund të jetë, është një gjë. Problemi është që ne përdorim mjekimet në momentin kur ai mjekimi nuk është adapt për rastin ton. Aty mjekimi pastaj kalon ato kufit e vet për çfarë është ideuar. Se në rast se ne flasim për një obezitet morbid, sigurisht që është pak e vështirë dhe është obeziteti morbid. Është obeziteti gradës së fundit, ku ti ai dhe psikologjikisht nuk do të lëvizë nga divani, është i depresuar, do një stimul pak të jashtëm për të filluar dhe për ritme, po edhe kur je një 200 kilo ose ndoshta flas për këtë lloj obeziteti, ke vështirësi të lëvizësh. Është kroniciteti aq i lartë sa ti vetëm me pak aktivitet do një multidisciplinë, një situatë multidisciplinare që ta trajtoj gjën. Ama në qoftë se ky mjekimi pastaj ideohet për këtë gjë dhe na kalon te gjëja tjetër, mjekimi zhvlerësohet në kuptimin e shëndetit. Do të thonë, un jam për mjekimin në rastet që kanë të nevojshme, të domosdoshme, të vendosim në peshë të gjithë patologjitë që sjell, ajo masa dhjamore ku ka ato elementë antiinflamator aq të lartë në organizëm, patjetër që duhet vlerësojmë ta trajtojmë edhe këtë gjendje. Atje ku janë bërë gjithë kërkime, obeziteti është pandemi. Duan apo s'duan ata, do t'ulin kostot edhe sikur për shtetin e tyre që të trajtojë rastet e kronicitetit që janë. Obeziteti shumë i lartë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kështu që është e nevojshme thua që të jetë një ilaç i tillë për bëhen kërkimet për trajtimin e këtyre rasteve, por nëse ne duam ta bëjmë këtë mjekimin mod që të rrim edhe jam 70 kg dhe po pi një kokër se mi bën kjo kokra të gjitha punët që duhet bëj unë, absolutisht pastaj nuk kalon paralelisht me atë çka ti ke, po shkojnë në drejtime të kundërta. Duket sikur nxjerrin pa punë ju instruktorëve. Marin. Kjo ishte edhe ajo që lexova tek artikulli. Edhe po pash fillim me dyshim, pastaj e futa lexova. Por shiko. Nga ana profesionale, un njoh më sa njoh mekanizmat e trupit si funksionojnë, si ndodh djegja e yndyrnave, rritja e performancës, rezistencës, forca muskulare që në artikull pretendohet që kjo kokër i jep të trupit, edhe por nuk, pra jam me një hapun, du të shëndroj me një hapun ndaj alternativave që mund të vinë. Po një shkallë skepticizmi ma shkakton kjo loj inovacioni, edhe me shkallë fjalla ishte e shtrenjt, ishte kostoze goxha, sepse po ashtë një video YouTube-i. Sa shkonte, për kuriozitet, unë nuk kam parë. Më duke tek 90 dhe 120 dolar, një kokër. Një kokër, po që kjo është që ti duhet ta konsumosh rregullisht. Pastaj apo po do them. Mendoj se po. Ja, falem Marinin. Por me logjikën time un jam tek e natyrshmja. Trupi dëshiron homeostazën, pra të shëndroj njësoj. Nëse ti shkakton një ndryshim invaziv artificial dhe invaziv, pra një ndryshim të shpejtë duke e shty trupin me zor, jo traumatik, po duke e shty që të ndryshoj një mekanizma të mrena, pa diskutim efekti butterfly, pra diçka ndodh, kompenson një farë forme tjetër. Gjithmonë, në gjithdo gjëra që përdorim, në ushqim e në gjithë shka ka, nëse shkaktohet një efekt, ka një efekt të këti, një pasoj një rjedhoj, po themi. Edhe, unë jam me të natyrshëm. Me të natyrshmen. Pasi nuk ka çdo pjesa e shkrirjes dhjamit, apo rezistencës muskulare, respiratore që pretendonte, por është një mërqenje totale e trupit tonë, ku asë njëherë nuk mendoj që s'ka ken, nuk ashtë zdo jetë një zëvëndësim i aktivitetit fizik. Absolutisht. Pra, nuk është njësoj, si do të qojemi, të ecim një orë në natyrë, me pim një kokër dhe rim shtrirë në divan. Pra nuk është trupi në aktivitet. Kemi një mazë dhjamore që është aq shumë eksesiv sa ne vetë nuk arrim dot ta përballojmë me gjithë ato që ne mund të bëjmë. Ama aktiviteti fizik nuk ka benefit vetëm humbjen e masës dhjamore. I shoqërohet një gamë e shumë gjërave të tjera që favorizojnë që njerëzit jenë mirë psikologjikisht, fizikisht, nga sistemi osteoartikular. Do të thënë ka benefite të panumërta që nuk kompensohen vetëm nga marrja e një medikamenti. Medikamenti është në rastet kur ne s'kemi zgjidhje tjetër. Atëherë unë i drejtohem ilaçit.
në të kundërt, kur unë kam 1, 2, 3 zgjidhje të tjera, pa diskutim që do të provoj këto, për para se të provoj të fundit. Është kufiri i fundit. Ky duhet të jetë i fundit. Është i fundit, pa diskutim. Megjithatë, duket sikur rezultojnë të parët, është çështje zgjedhje. Kemi folur këtu një vit e ca më përpara lidhur për sa po kishte dal, po. Po, për ilaçin e diabetit, ato të cilën kurohen Wegovy, po, që kurohen ata që vuajnë nga diabeti i tipit 2 dhe që do duhet të ishte i pari për ata që janë të smur, megjithatë po rezulton i pari edhe për njerëzit që e marrin për t'u dobësuar, madje duke shkaktuar mungesë tek ata që janë të smur. E diskutojmë pas publicitetit në pjesën e tretë.